Kandidatja e Bashkimit Demokratik për Integrim për kryetare të komunës së Tetovës zonja Teuta Arifi realizoi një takim me shoqatën maqedonokrate në Tetov. Arifi para anëtarëve të kësaj shoqate prezantoi programin e saj mbi çështjet më me rëndësi për t'u zgjidhur në qytetin tonë, si dhe mënyrën për një bashkëpunim të mundshëm në të ardhmen. Dita e sotme është ditë që e kam ndarë për takim me shoqatat e ndryshme që veprojnë në Tetov, për shembull veçanërisht shoqatat që lidhen me veprim edhe me vende tjera të rajonit, dhe në këtë moment, do me thënë, në takime kam shoqatën për bashkëpunim ndërmjet Maqedonisë dhe Kroacisë, e cila ka veç një zyrë dhe aktivitet këtu në Tetov. Unë mendoj dhe i përkra shumë të gjitha shoqatat e kësaj natyre, të cilat do zhvillonin bashkëpunimin në nivel të qyteteve, mes vendeve të ndryshme të rajonit, po edhe të Europës, pse jo edhe më gjërë, për arsye se konsideroj se qyteti i Tetovës është një qytet në të cilin jetojnë njerëz të cilët kanë lidhje me botën e jashtme, qoftë si punëtor, qoftë si student, dhe për këtë arsye mendoj se është e rëndësishme që ta zhvillojmë edhe këtë aspekt, të them, të diplomacisë qytetare. Kandidatja e Bashkimit Demokratik për Integrim për kryetare të komunës së Tetovës Teuta Arifi. Aktivitetet ju vazhdoi me një takim me gratë në Reqisë të Madhe, takim me aktivistët në Reqisë dhe me banorët e fshatit Falisht.